Ka përfunduar sot turneu ndërkombëtar i tenisit Montenegro Open 2015 për mosha deri në 18 vjeç, i cili u mbajt në klubin e tenisit Belvi. Në këtë turne morën pjesë 105 garues nga 21 shtete përfaqësuese, ku mali i zi u përfaqësua nga tenisieri Rezar Cungu. Fitues të këtij turneu në kategorinë e meshkujve doli Bojan Jankolovski nga Maqedonia, ndërsa nga kategoria femrave fituese doli Viktoria Kulik nga Polonia. Drejtori i klubit të tenisit Belvisa në Tafa bëri edhe ndarjen e kupave për garuesit fitues, ku kupën për femra dorëzoi kryetari i klubit të tenisit Belvi Nazif Cungu, ndërsa trofeun për meshkuj e dorëzoi kryetari i Federatës së Tenisit të Malit të Zi, Dimo Rashović. E shizoj rastin të përshëndes në emër të dhe më thanë të klubit Belvi dhe kryetarit dhe Federatës Tenisit Zëtri Dimo Rashović dhe kryetarit të klubit Belvi Nazif Cungut. Ju falenderoj për pjesëmarrjen e juaj dhe ju dëshiroj që në të ardhmen të fitoni edhe më të përgjësi dhe të na vini sërish në klubin tonë. Dobë, odma qemo pristupi ti znači ceremoniji dodjele nagrada, gospodin Cungu će znači dodjeliti nagrade za djevojčice. Idemo, znači, drugo mjesto, Nada Dimovska, Sjedinjene Američke Države. Čestitam. I pobjednica turnira, znači winner of girls singles, Viktoria Kulik, Polon. Poljska. Čestitam. Bravo. Congratulations. Okay. Ok, za dječake, znači finalista turnira Marko Miladinović, Srbija. Čestitam ti, budeš ka župu. Evo ovde, možeš ovde, znači, čestitam i od mene. I pobjednik u konkurenciji dječaka Bojan Jankulovski, Makedonija. Čestitamo. Kryetari Federatës së Tenisit të Malit të Zi, Dimo Rashović, tha se klubi i tenisit Belvi tregoi edhe njëherë se i plotëson kushtet për zhvillimin e turneve të tilla ndërkombëtare. Ky është një sukses i përbashkët si i Federatës së Tenisit të Malit të Zi, ashtu dhe i klubit të tenisit Belvi, si dhe nga aspekti turistik i të gjithë komunës së Ulqinit në përgjithësi. Ai shtoi se edhe pse përfaqësuesi i Malit të Zi, Rezar Cungu, nuk arriti finalen për shkak të disa lëndimeve, ne përsëri jemi të kënaqur me paraqitjen tonë. Pa mogu da kažem da je Teniski savez Crne Gore zajedno sa teniskim klubom Belvi i ovog puta pokazao zaista jedne izuzetne organizatorske sposobnosti. Ovo je turnir koji je iz kalendara ITF-a, Svjetske teniske asocijacije, gdje pored toga što smo pokazali i velike organizatorske kvalitete, tu su i naši teniseri pokazali zavidan teniski rezultat. Mogu tu posebno istaći naravno Rezarta Cungua koji je odigrao jako dobro, ali obzirom da je imao određene zdravstvene probleme, nije se plasirao u finale, od čega smo zaista, da kažem, i mi očekivali da će ući u finale, ali evo bit će sad sledeći turnir koji se igra u Podgorici u organizaciji teniskog kluba Eminent, tako da će Rezart, nadamo se, ući u final. Činjenica da je ovaj turnir, pored same popularizacije teniskog sporta, ne samo u Ulcinju, nego uopšte u Crnoj Gori, dao ogroman rezultat, jer samim tim što tenis, pored sporta, je najviše vezan za turizam, tako da je jednostavno i sam Ulcinj u ovom vremenskom periodu, u pred turističkoj sezoni, posetio veliki broj turista. Kryetari i klubit të tenisit Belvi, Nazif Cungu, tha se përfundimi i turneut Montenegro Open 2015 është edhe përfundimi suksesshëm i turneve ndërkombëtare për këtë sezon pranveror. Gjatë kësaj sezone pranverore janë zhvilluar dhe 5 turne të tjerë ndërkombëtar. Ai theksoi se kjo gjë tregon një punë të vazhdueshme të klubit të tenisit Belvi, si dhe se do të përgatiten për turne të tjera edhe më prestigjioze. Klubi Belvi ka filluar që të funksionojë para 6 vitesh dhe ka qenë ëndër për 6 vitesh që të mendojmë se mund të arrijmë në këtë nivel, që shumica aktiviteteve të këtij sporti të mbahen në Ulqin. Kështu na para pak muajsh kemi nënshkruar edhe marrëveshjen e re me ndërmarrjen
rivjerën e Ulqinit për afatin 50-qar të arshëm, kështë që ne planifikojmë që të bëjmë edhe investime edhe më tutje në këtë klub, kështë që turnirët edhe në kohën e arshme do të jenë edhe në numër matë mathë, edhe sigurisht do të ketë edhe garus në nivelin botnor. Përveç aktiviteteve sportive që kena këtu, këtu mund të them se edhe në pikpamje turistike janë efektet e veçanta, pasi që këto personet të cilë merën tenis, me tenis, ato kanë edhe ekipi për cilës, dhe ato nuk vinë vetën që të marrë pjesë gjatë gareve, por ato vinë disa ditë më herët edhe vazhdojnë edhe pas turnirë. Kështu që në periudhën e arshme kene të organizume edhe disa kampe, gjithashtu në nivel ndërkombëtar, pra për tenis, dhe duhet të falenderoj gjithashtu Federatës së Tenisit të Malit të Zi, pasi që ato na kanë mundësuar që këto aktivitetet të mbahen këtu në Ulqin, pasi që kena pra të gjitha kushtet të cilët janë të nevojshme. Dhe turneu që ka përfunduar sot në nivel të ITF-it është një domethënse madhe për ne dhe besoj se do të kena mundësi që ndoshta edhe në fillim të tetorit të organizojmë edhe një futures, çka do thotë ku do të mund të merren edhe pojenat e parë në nivel të ITP-s. Cungu shtoj se klubi i tenisit Belvi do të jeti gatshëm që të përkrahë të gjithë të rinë të komunës së Ulqinit, të cilat të duan këtë lloj sporti, prandaj edhe u bëri apel të gjithë të interesuarve që të paraqiten te klubi i tenisit Belvi. Të ftoj edhe prindët që të kenë ndërim edhe të i dërgojnë fëmijët tek ne, na kena përgatitur edhe disa mundësi tjera, pra që të kenë në pikpamje financiare posaçërisht ato fëmijë të cilët kanë talent, ku klubi do të jetë mrapa, klubi i Belvis, edhe do të kenë mundësi që të mrisë sigurisht edhe nivelet më të larta të tenisit. Pra, kjo është edhe një apel tek ato të cilët janë adhuruese të tenisit, që të vinë të bëjnë fëmijët e tyre dhe të i përcjellin, ne do të jena përkrasjet e tyre. Klubi i tenisit Belvi do të ketë një pauzë të shkurtër sa u përket mbajtjes së turneve, por do të jetë i përkushtuar për të gjithë të rinë të komunës së Ulqinit, të cilët do të regjistrohen dhe do të zhvillojnë stërvitje.